دينا الناس المسلم اللي بيقتلوها واصحابه اللي عشان تعملوا للناس الشرطي هنا ما تجيبش تقول فيه Jo, s'ka heq, mos s'u është, s'është e vërtetë kjo. Jo, s'ka fillat e pavërtetë. Ju po thani që s'keni qenë hezë në të ja, kjo s'është, as pak e vërtetë, as nuk jam unë, lidhe as heq. As jeni, as unë vedja. Jo, s'është e vërtetë heq. Kjo është, kjo sigurisht është nai trilemi dikuj që nuk pe di as motivin, as nuk e di ku shosë, unë realisht, as nuk pe qartaj, ku shka, qysh, po kjo është e pavërtetë. Dhe me thonë, ju nuk keni qenë qëtu në... Jo. Nuk keni përshu... Unë asë nuk përshonë, nuk përdi që shme të përgjith, kur... Jo, s'ka të pëj. Ta shonë, se nësë përdi, unë asë ide nuk jem të pasë që kam pytje. Ose mund me kona i shantajnë në drejtim temë, ku ta di, jo ne? Po ideja e rëndësishme që nuk kam probleme kërkon edhe... Ajo, aj pretendimi nuk e di tash që së përdi asë më orientu... Shaka, asë në ashtë 100% rënë edhe e pa vërtit. Po, dhe me thonë...